Shoqëria civile po vijon mbetjen ligjore të çështjes Velierë. Kërkesa është e njëjtë me atë të seancës së zhvilluar në muajin korrik të shkojë në SPAK. Kërkesa është e njëjtë me atë të seancës së zhvilluar në muajin korrik. Çështja duhet të shkojë në SPAK. Grupa gjykuese na kuptoi atë që ne kërkuam. Që herën e kaluar që gjykata e shkallës së parë i Durrës nuk është në gjendje të gjykojë një çështje që varet me 5 titullarë të qeverisë, duke filluar nga ministri i kulturës, nga kryetari i bashkisë, nga drejtori i institutit arkeologjisë, nga drejtori i institutit shërbimit arkeologjik, pra janë 5 titullarë të mëdhenj dhe del jashtë juridiksionit të gjykimit të kësaj gjykate. Dhe ne kërkuam që 31 korrik i thamë që ne kërkojmë shpalljen e mos kompetencës dhe u drejtuam brenda fatit gjykatës së shkallës lartë, e cila do japi përgjigjen, pa dhënë ajo përgjigjen që e gjykon SPAK-u apo e gjykon përsëri gjykata e Durrës, ta nuk kanë drejt marrë vendim. Dhe gjykata me të drejtë e kuptoi të situatë dhe sot nuk mori vendim, po caktoi një datë në 12 tetor, duke shpresuar që gjykata e shkallës lartë do shprehet që ky gjykim normalisht do shkojë në SPAK. Aktivisti Sazan Guri, pas daljes nga gjykata, deklaroi ndër të tjera se qëllimi i kësaj vepre që ai e cilsoi kukull, është të shkatrohet historia një kombi. Ta civilizime i ka pikërisht ai shesh atje dhe vetë këta të bashkisë apo ata që ndërtuan shprehen që nuk kishte si të ngrinim 4 kemb të Velierës, na duhesh që të prishnim që të ndërtonim një vepër kukull. Është një vepër kukull Veliera, nuk është një vepër një objekt i madh publik, arkeologjik i madh, prishet diçka dhe përfitove diçka. Jo, ajo mund të bëhet pikërisht 50 metra më tutje, 50 metra ajs, sa mos të prishesh ajo që quhet civilizim në rang botror. Po qëllimi është për të prishur atë që quhet histori e një kombi. Shoqëria civile ka paditur 5 institucione për shkatrim të monumenteve të kulturës. Teuta Kalakula, sekretare e Shoqatës për mbrojtjen e vlerave të Durrësit, tregoi se kanë telefonuar gjatë natës me numra privat, duke kërcënuar që të tërhiqet nga kjo çështje. Por ajo siguroi se nuk do të ketë kthim mbrapa. Zonja Kalakula e cilësoi këtë betejë të egër, por që mbetet institucionale. Kjo është një betejë shumë e egër, faktikisht, sepse ne ndeshim dhe rrezikun. Nuk është se na kanë shumë për zemër, nuk është se nuk na kërcënojnë. Problemi është vetëm që betejë jon është institucionale për mbrojtjen e vlerave të këtij qyteti, kaq të lashtë me kaq vlera të mëdha historike dhe arkeologjike. Mjaftojnë 2 telefonata në 3 mjesit, nuk janë pak për të qujtë kërcënime. Ne nuk tërhiqemi, presim gjykimin, vendimin që do marri gjykata e lartë për të vazhduar SPAK-un ose për të shkuar për tek kufive, siç e tha dhe profesori, për të shkuar në Strasburg, nuk di se ku, por vetëm një gjë e kam thënë edhe herën tjetër. Populli i Durrësit dhe ju si shtyp që përcillni fjalën dhe forcën tonë, t'jeni sigurt që do ja dalim. Ndërkohë, në seancën e radhës gjykata vendosi që të shtyhet afati deri në datën 12 tetor për marrjen e verdiktit të gjykatës së lartë për moskompetencë gjykimi nga gjykata e shkallës së parë Durrës.